Komisioni Zonal i Administrimit Zgjedhor nr. 17 në Klosë vijon punën normalisht për përgatitjen e infrastrukturës së nevojshme për zgjedhjet e 25 prillit. KAZ-në 17 në Bashkinë e Klosit përbohet nga Gani Lili, kryetar, Forca Politike, Partia Demokratike, Spartak Vokri, zëvendës kryetar, Forca Politike, Partia Socialiste, Flamur Mira, sekretar, Forca Politike PS, dhe antarët Veri Kuka, PD, Çlirim Krosi, PD, Roland Celami, LSI, Edmond Demiri, PS dhe Blerina Pëllumbi, PS. Edhe në këtë KAZ-në kanë bërritur materialet e para që do të përdoren ditën e votimeve të 25 prillit. Në ambientet e vendit të numërimit të votave kanë nisur përgatitja infrastrukturës, ndërsa për 27 qendrat e votimit që ka kjo bashki, kanë bërritur edhe kamerat që do të regjistrojnë gjithë procesin e ditës së votimit. Komisionet e qendrave të votimit janë plotësuar me komisioner, ndërsa partitë politike dhe koalicionet garuese në këto zgjedhje kanë bërë propozimet e tyre për grupet e numërimit. Ashtu si në KAZ-në 16 në mat, edhe në ato 17 në klos, do të ketë një grup më pak, pra nga 4 grupe, 3 grupe numrimi, se në zgjedhjet e përgjithshme parlamentare të vitit 2017.